Në se unë edhe të denoncoj. Ore, seriozisht të ke? Po. Hajde, ike boje. Po të denoncoj, mos e keme fakte të faktuar. Po qa? Edhe unë me fakte faktuar e kam, që ti po ma caren me një pyetje që s'ka lidhe me mu. Po ti zgjodha të vishë emision, plak, dhe ti e ti si është format i emision. Unë zgjodha... Këtë format e expuls dhe pyetjet këtu nuk kanë përngrojë globale. Qa expuls lesh e thuar, bë? Expulsin e bot tikshu, se emisioni është shumë regull. Ai që e bo emisionin e 10 ose e bo ta mom. Unë e bëj emisionin, ma. Po pra. Mos pëlqeje, mos vije. Po pra, po unë nuk e dje që ndodhë kjo. Se po ta dje që ndodhë kjo, unë doja dhe blok tjere këty njësa. Ta kishe pa në YouTube. E kam pa, pra. Po si i kishe pa? E kam pa unë, po nuk e kam pa unë, me mënyrën që ti i e përgjish me tjere do si dhe shë emisionin. Silo mirë. Okej, përrejku. Kaq. Falenderit.